Më 30 nëntor të vitit që sapo lam pas, në Kinema Millennium në Tiranë, u shfaq filmi dokumentar midis dy dasmave. Skenaristi dhe regjizori i këtij dokumentari 80 minutësh ishte i mirë njohur i Sateliti, bashkëpunëtori i përhershëm i emisioneve shqip në Kanada, pasqyra shqiptare dhe Albanian Waves. I mbështetur nga qendra kombëtare e kinematografisë, midis dy dasmave ka në qendër dëshmorin e kombit Indrit Cara nga Kavaja, që në moshën 26 vjeçare dha jetën në luftë kundër pushtuesit serb gjatë luftës së Kosovës së vitit 1999. I rritur në një familje me tradita adetare dhe me formim ushtarak, Indrit Cara ishte ndër ata qindra shqiptar nga Shqipëria dhe trojet e tjera që u rreshtuan krahas vlezërve të tyre të UÇK-s në Kosovë në luftë për lirinë nga pushtuesit serb. I vetëdijshëm për rrezikun që paraqiste zgjedhja e bërë, Indrit Cara, emigrant në Londër, la prapa rehatin e metropolit angles dhe vuri në shërbim të një kauze të madhe, jo vetëm aftësitë e tij profesionale, por edhe gjën më të shtrenjtë, jetën. Përmes një rrëfimi dramatik dhe emocional, si dhe nëpërmjet dëshmive të panumërta të bashkëluftëtarëve, miqve dhe familjarëve të tij, e Sateliti zbulon dal nga dal figurën e plotë të Indrit Carës si një ushtarak i formuar, qytetar adetar, por thellësisht modest. Është ndoshta kjo modesti dhe thjeshtësia që shndrojnë Carën në sytë e spektatorit nga një dëshmor në hero, nga një kavajës në një njerëz që i përket gjithë kombit. Premierën e ndoqën njerëz të shquar të artit skenik dhe letrave shqipe, një pjesë të cilëve dhan për kamerën e pasqyrës shqiptare vlerësime shumë të larta si për heroin, po ashtu dhe për mënyrën e përcjelljes së figurës së tij nga autori i dokumentarit. Kam njërë që qaj, sepse filmi ishte shumë e bukur, por i kthehej vazhdimisht shumë anës emocionale dhe që ajo të shkatronte duke parë atë djalë të ri, që ishte një mrekulli, por që me një arsimim ushtarak, si duke të ndjenja e adetat shuris, apo e liris, apo e kombit, më të njënë ca, jo të gjithë njerëzit në momentet caktuara mund ta kemë fuqishëm këtë ndjenjë, por kur shikoja atë djalë të ri që kishte lënë Londrën dhe kishte vajtur në Kosovë, ishte çdo shqiptar është krenar, çdo njeri është krenar për atë gest që bëri dhe për atë gjë të madhe që dha jetën. Por dukesh i vogël përpara heroizmit të Indritit. Dhe ishte shumë e bukur ai njësimi i ushtar, nuk i thonin Indrit në emër, por ushtar Kavaja. Tani, ja çfarë bën heroizmi i njeriu, njësohet me një qytet të tërë. Do të thonë Kavaja dhe Indriti është një, do të thonë ushtar Kavaja, gjithmonë do jetë Kavaja, por gjithmonë do jetë ky djalë i ri që dha jetën për çlirimin e Kosovës. Ndihem vërtet i impresionuar dhe e kuptoj fare mirë edhe një herë, e vërtetojmë gjithë së bashku me çfarë sakrificash sot Kosova merr frymëmarrje. Dëgjoni, emocionet janë më tepër se sa një figure. Unë du t'i uroj të gjithë autorët e filmit, sepse dokumentarët të tjilë të zgjojnë jo vetëm një ndjenjë krenarie kombëtare, po dhe një ndjenjë fisnikërie qytetare, një ndjenjë fisnikërie njerëzore, që në shoqërinë tonë ka njerëz idealist të tjilë si që ishe figura kryesore, Indrit Cara, me vlera të pa mata, po me thjeshtësi vërtet të admirushme, të cilët mi bazën e këtyre idealeve, mi bazën e këtyre ndjesive të pasforcuara, po genetike, me lehtësin më të madhe sakrifikojnë gjithë shkat mirë materiale, por t'ju kushtu çështjeve të tila, të cilët meritojnë vërtet sakrifica sublime. E në këtë pikpamje nga filmi më shumë se sa i emocionuar në kuptimin e humjes së njëtit njeriu, del me një krenari të pashoqe që kombi ynë edhe në këtë breshtëri rrit djem të tillë të cilët të bëjnë të ndihesh tamam sinqerisht edhe vërtet krenar që je shqiptar. Emocionet të ndjehet janë të shumë fishta, por megjithatë unë ndjem shumë i ngrohtë në një pozicion komod. Për këtë do është përgëzuar në mënyrë tasha mirë se regjizori dhe skenaristi i mirë njohur Sateliti për punën e bërë, për sakrificën e tij që e filloi nga Tirana, në Kavaj, në Kosovë dhe deri në Londër. Pra,
falendrimi ta kërë më tepër Esatit. Nofta familie ka dhe një mesin e vetë, por Esati ka bo punë e ti që këj film është për të përgëzuar dhe për të du të përshëndetur. Si ndihet një regjisor në momentin që sheh punën e tij të projektuar në një mur të madh dhe shikon të gjithë kolegët, të ftuarit, miqt, familjarët, të dashurit që janë të fokusuar aty duke parë gjithçka që i ofrohet? Kjo është gjë e bukur se në fund fundit misioni i një filmi ky është që tu drejtohet teleshikuesve, të përcjellë mesazhe tek ata. Po aq sa ndihemi gëzuar, nuk po themi lumtur, po aq ndihemi përgjegjshëm. Sepse ajo punë, ai film që i paraqet të gjithë këtyre njerëzve që kanë ardhur për të parë, si të thuash, veprën tënde, është një punë e përgjegjshme, është një përgjegjësi e madhe. Emocioni që flen dikun në shpirtin e artistit, e kupton, nuk të lën të rrish i qetë, të bën vëmendshëm, të bën të dëgjosh, paksa të huton kështu për një moment, por përsëri e merr veten. Unë ndjehem mirë kur të gjithë ata që shohin filmin ndjehen mirë. Sot më duket se të gjithë ndjehen mirë, kështu që unë kam arsye pse të ndjehem mirë. Do të më falni për emocionet, por jam shumë i prekur nga gjithë ato ndodhira që kanë kaluar. Jam i prekur sepse akti heroik i djalit Kavajës i ndrit Çarës është një frymëzim shumë i madh për brezat që janë sot dhe që do vinë. Ne shqiptarët kemi nevojë për kujtime të tilla, për t'i përgjithësuar, për t'i propaganduar, sepse po na i merr mend politika edhe po harrojmë se ç'është vatani, ç'është tradita, ç'është populli, ç'është kombi.